Zoti Petro, i keni mësuar shkaqet dhe arsyet e ndalimit nga pala greke? Ende jo, ende nuk më shkomunikuar asnjë lloj shkaku apo asnjë lloj arsye pse u bë kjo lloj pikade ndaj meje për hyrjen në shtetin grek. Ato ditë që shkova në Greqi ishte data 29 dhe tentova të kaloj për një dypsu nisje si zakonisht që shkoj her pas here një në 6 muaj kështu. Dhe më komunikuar që ke ndalim hyrjet për në shtetin grek, sepse para qëtë rezikshmëri, diçka të tillë, më dhan dhe një shnim biles, një letër, cilën e firmosa, ku shkruaj vetëm që nuk lejohesh të hysh, për arsye të para qëtë rezikshmëri dhe kaq. Edhe i vetmi komunikim këy ka qenë, ndërkohë që kam kërkuar dhe një takim me ambasadën me konsulatën e Tiranës, shpresoj të më lënë një takim së shpejti dhe ata, me ku të informojmë qik më gjerë për shkaqet dhe arsyet e ndalimit të hyrjes në shtetin grek. Por ajo që u mendoj... Po ju vet keni dyshime, do më thënë, kjo ndalesë vjen për aktivitetin si biznesmen, si drejtues si një televizioni, apo si politikan? Qiko, kjo pengesë vjen edhe për arsyet e aktivitetit tim që kam tu, se ne kemi një televizion në Gjirokastër, një aktivitet mediatik, ashtu si që jeni dhe ju, jemi kolegë një farë mënyre, po. Dhe ne transmetojmë, jemi të hapur, ndaj çdo lajmi që ndodhë. Kështu, kemi qenë të hapur dhe për lajmet që kanë ndodhur në ngjarjen në rastin Kacifa, dhe kemi përcjell realitetin, çka kanë thënë njerëzit vetë, dhe çka kanë thënë dhe opinionistët e tjerë këtu në qytetin e Gjirokastrës, po dhe në rajon edhe më gjerë. Gjithashtu kemi pasqyruar edhe tubimin që është mbajtur në 8 dhjetor, madje aty më kanë ftuar iniciatorët e atij tubimi, më kanë ftuar dhe kanë bajtë fjalimin e hapjes, meqense isha në Gjirokastra, dikush një Gjirokastri duhet ta bënte dhe kjo ka qenë indicio që ata kanë marrë këtë vendim kundër meje. Zoti Petro, me sa unë po kuptoj nga biseda, ju keni dhe një lloj pakënaqësie, nuk po them qef mbetje me qeverinë shqiptare për mënyrën se si qeveria shqiptare reagon, apo thuaj se nuk reagon fare në raste të tilla si ky i juaj apo të ngjashme? Po, qeveria shqiptare në raste të tilla është inexistente. As nuk interesohet dhe as nuk kërkon në një letër proteste apo në një lloj letër sqarimi për skandalin me qytetarët dhe me shtetarët e saj. Mund të flasim për një vendim për ershëm, për koshëm, apo nuk ja keni iden? Ky vendim, me sa më tha, punoj si policist, greke, është deri në fund të vitit 2021. E kuptoj. Ka pasur dhe rastet të ngjashme me Marin Memën, me Henrik Mehmetin, keni pasur kontakt me ndonjë nga këta gazetarë që kam pësuar të njëjtin probleme ju me palën greke? Po, Marini më telefonoi direkt, falenderoj për këtë gjë, më telefonoi dhe më njoftoi dhe ai ka pasur të tilla me të njëjtin problem, pasi edhe për të është shqiptar nuk është interesuar dhe nuk ka kërkuar një lloj pasi do të qarimi dhe asnjë lloj Universitetin Grek, pse u bëjtë. Zoti Petro, unë falenderoj për këtë intervist, shpresoj që t'i zidhni sa më parë problemet edhe t'jeni një qytetar që lëviz një lirë shumë jo vetëm Greqi, por në gjithë hapsirën Schengen dhe më gjërë. Falemderit. Isha me zotin Aristotel Petro, pronari televizionit Alpo në Gjirokastër, ishte kjo intervista e radhës në Syri.net. Bashkëmiro pafshim.